Normala, e du gjitoneret me kryu familje. Pa ma, kur i shet qëtu pika kur vjen, edhe i thu ka dalë, edhe se nuk shka nëshe, edhe ma mirë jetë single. Për çka se pëndodhen shumë probleme në qifte, edhe shumë shpejt ta ne pëndohen. Edhe mos se kom e nu mo për martesat seq. E kom qitë pikan. Shumë më thonë, po jo, thëmë shumë ma mirë e më qështët. Maraha. Nëse njën vetën single mirë, nëse nuk kam presion për familjes, në të vazhdoj një jetën single. Është dhe i dikon mirë edhe sështë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si je? Mirë falimderit. Si po kalon? Mirë falimderit. Për kajtë për avjen? Nga Mitrovica. Nga Mitrovica. Ka morë këtu për vizit në Bejh pak. Shka ndodhi që erë dhe pak në vizit në Bejh? Po, gruja o gjës pa diqka këtu me shkollem. Tane na erdhëm pak me vizitu. Ajo unë nalë me kry, diqka. Na erdhëm me vizitu për jenë. Ju jeni, dhe më tonë, për i qytetit Mitrovicës. Po. A më tërkon, me qka mirë jenë të rume? Për momentin, kur gjo, ambise. Ambise? Po. Jeni martuar? Jo. Single? Single. Dhe më tonë, për i shioj ki jetën? Dhe i dikon po. A është ma mirë me qenë single? Ma mirë, besoj që dhe i dikon ditë sotet, shuar koha ma mirë. Shka se pëndodhen shumë probleme në qifte, edhe shumë shpejt ta ne pëndohen. Që kje ma e mirë për mdo këtë mu, për menë më temen. Ka bo kjo që ti do të të mas me më bëmë martu më të fa? Dhe i dikon po, të uja 100% që po. Që kje se shumë po një kam edhe familjare kështë, që shumë kë rast për atë arsye. Për atë arsye. Arsë pak një të pak më të si e shë martuar? Edhe është, edhe sështë dhe i dikon. Moskrimi familjes. Moskrimi familjes, normala, i du gjithë njerët me kryu familje. Pa ma, kur i shet qëtu pika kur të vjen, edhe i thu ka dalë, edhe nëse nuk shka nëshe, edhe ma mirë jetë single. Për menimin të. A ki do është e dikon? Këm do është, kështë më konë në mushën e të lëshend. E këm do është? Këm do është. Da shuri kështu? Da shuri kështu të pak e shumë. Si Në për momentin jo, veçëm shkollë fillore, çfarë kemi punë fort. Simpati. Si, ja. Simpati, çata. Edhe mos su kom e nu mo për martesat seq. E kom qitë pikan. Shumë më thonë, po jo. Thëmë shumë më mirë më që shtëtë. Ma rahat, e një vetë. Teknen kërso ma shumë femrat pozicion shumë që sanë martu. A e pozicion shumë për njërë? Jo, jo. Dhe i qëtash jo, nuk e më pozicion. Jo, shumë dhe i qëta shumë mirë. Veç që më kam pytë, pëse së pëmë artur, edhe në ma mira. Po më thonë, e di, mira e krej, pa ama jo. Shorë që kjo ku, tash, ma mirë single. A e kemë bështetën e familjes? Po, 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 po bështetën e kam gjithë dhe familjes. Kom pos, më ka thonë, të qështë ta mërmenja aty, qështë një ishte ma mirë, ma lirë. I kom thonë, okej, okay, edhe më kam përkro gjithë. Po, familjes, ka po pëson që presë për gjenë pasë Jo, zvjen shpreja, ja. Qa dush të, vendos jeta jotër, na nuk bojnë apresion, jo. Qa vendon për ata familjarë që dorsa ka u kanë presion, shumë disa femra që i bënë presion që të martohen, disa që nuk gjion të gatshme të martohen? Po, po, ajo, se di, bojnë, nuk është e mirë me bo presion. I fullë, si prendë, fëmijës të në kiqe me po mirë, me thmi, me familje, ama mi bo presion nuk është mirë. Se, A i njëherë meni është kjo, diçka banë edhe nuk është mirë. Si janë për muaj e familje mirë, që i bunë presion një thëmisë. Një stilë dhe qantë, duke shumë e rinë mosë. Falim dhe i rritë. Qëfar e banë për stilë? Vetë, kështu të hepi, vetë mendja jeme, kom qef me dollë, me këqyme, me shëti, me shëju jetën. Nuk i kom ato menima dënë që shumë me vujtë shemëllë, nuk i kom. Qëtu. Edu shumë. A qka se kishë menduar jetën? A qka? Normal. Pa familje dhe pa nënë e bobë që ta e në kryesorja. A dhe në marë shoqënia ta në rejtë e qëtu. Shoqëri kje shumë të rësi? Ashtu që, pak. I kom që ta që i kom i moj, e që ta mirë. Shumë shumë ju kështu. Se kje gjeru? Po ja. A ka shkoj një dikush njët më herë prej redit shoqërisë? Po më ka shgënu, normal, si qdo personi që i ndodhë, normal. A dhe falë, si ke përjetu?
e kom përjetu keq. Normal se biçati njeri nuk e kom prit, që kom flejt, kom hongër, kom pi, kom najt. Edhe ka najt e onë, edhe kom najt e qaj person. Gjej në atë pik nuk e kom shkuat me ne mhe që kom më ndullë qaj sen, të qaj person më shgëny, kështu me të modhe. Edhe së prit me I, normal. A ka bo që ta shtu ti mos ti beso shumë njerëzve? Po, në fakt po, më ka bu që aja që mos mi besu shumë njerëzve. Që me që atë thojnë okej, okay, dhe I dykon mja borafsh, dhe I dykon, okej, okay. One me te, mënaj me të vetën, gjithdo person. A mu një pyte me ta, po përse filok të shkurta I bërë? A, gjithdo e kom qef shumë, se di pse, veq e kom qef. A I pasur të kalimun të ata? I kum pos si thmi, si di I dykon, si adoleshen I kum pos, pa ama ta në zdi vetë me kjo stil, vetë edhe më duket ma shlirë, më vetja ma e lirë, ma zdi që me thonë. Më duket se di që A du kush femër, gjallë, këtë shkurta që I bërë? Po, normal, ku morë, më kanë thonë, dikush negativ, dikush pozitiv, normal, shkala e. Pse ve monë, në rrët e pak, I kom thonë, ju të shtëpe një vetë ma mirë. Dikush më kanë thonë, po mirë, po të rinë, lej, që shtë të dënë qefi ty. A më dhe rënë, sa e feministe? Jam shumë, normal, se që do njerë, që s'ka që gjithë do sen, normal. Sa e bronë drejtate grove? I mbroj ka gjo shumë. Normal, se me ditë su, dhe që shena orë në kitë Kosovë, kitë pikë, që duhet shumë I mbrojt. Shumë për I valizojnë grot, femnat, qikat, krejt, nonat. Normal, që duhet me, se të cila femme duhet me konë në zoja vetit. Mos me këshur e onash, këshur e drejtimin tënë, po një shmirë me që jetonën vazhda. Qikash? Ka të bëndë fort njetë. Po mbujnë, mas pare në rejtë e familjarë, që shtash, rejtë e familjarë edhe vetë si njërë jam që shtët, nuk më mërzit shumë ju, edhe, kam qef, esh, dikush të full kesh, okej, okay, ja këthen dhe I dikon jo edhe vazhdan, edhe kjo më bonë me një mirë, shëtiti, dalë, knashna, qëkja. A jak marë se kështu me njërëzët? A jak mirës? Jo, jam e butë, okej, okay, aboj, ja lo ati nalë. Zotë, t'ja boj. Se s'kom qepë, se mua këmirë. Një abu. Kështë më të një mesajsh, ju si një femër single t'jipësh, dhe t'ati me femëra që sot janë dhe më thënë single dhe ka mendojse që mos partohen. Po I kësha lutë, nëse njën vetën single mirë, nëse nuk kam presion për familjes, në të vazhdoj një jetën single. Ashtë dhe I dikon mirë edhe sështë. Nuk I thomë që ashtë edhe mirë single, normal. I kësha thonë, Mos si bën impresion familjart, leje qështë e ka falë zote, ose qështë e ka atë menem të vetën, leje lirë shumë, në të shion jetën e vete. Falim derit edhe juve, kalofshit mirë.